Është vetme midis malit në Rashan të Mitrovicës. E gjendja e sa infrastrukturore është e rëndë dhe e pavrejtur nga dikush. Por kjo shtëpi, dikur, gjatë luftës së dytë botërore, ishte streja të cilën Gjemal Blata u ofroi tri familjeve hebreje për t'i shpëtuar nga nazistët. Nipiti, Faik Blata tregon se si gjetën shpëtim ata tek gjyshi i tij. Kanë ardhur tri familje, tre vllazni, njëri ka pas tre fëmijë, njëri dy, njëri një, me gjithë gra. Do të thonë 12 anëtar të familjes. Gjemal Blata i mbajti deri në përfundim të luftës të tre vëllëzërit me gratë e fëmijët e tyre. Kanë hëngër bashkë në odë borat, gratë e fëmija kanë ejtë me gratë tona me fëmijë tonë. Kër e kanë mësu o gjuhën Shqipe, gratë kanë punuë në shpi, jenë mësu me qitë bukë tona, me qitë flija. Pastaj borat kanë dalë nara, edhe me korë, edhe me prashitë, edhe me kosite, edhe me krejtë. E në shenjderimi e respekti për mysafirët, Gjemal Blata gdhendi yllin e Davidit në murin e ogjakut të shtëpisë së tij, e cila edhe sot vërehet nga larg. Por Blata vë alarmin se nëse nuk intervenon askush nga institucionet, ky objekt ka rrezik të rënohet në tërësi.